Ka qenë një kafe të karshi gjykatës atje, për shembull. Në lokale qështu, në Prizrenjën do të vende qështu. Që kretë njerëz i dinë, ky mur fajde, ky dha pare, ky japi rëshvet, ky dul me i burgit me rëshvet. Keni bë kontratat palëve për prona, për shitblerjet banesave, këto qysh ka ndodhur ajo puna, na tregon pak qysh kanë ardhur. Atëherë në të kalumen, për vitin 2012 ndodhet kanë filluar noterat, se atëherë gjykatat i kanë vërtetuar kontratat. Na kemi përpiluar avokat. Ne kemi përgatit çështën në London, shkuan gjykatë, kanë verifikuar ata, domethënë, janë vërtetuar kontratat, mas në gjykata i ka dërguar në katastër. A keni pas mundësi me bë far verifikimi ju qysh po japën paret apo janë? Në atë kohë detyrimi i pagesës me transfer bankar nuk ka ekzistuar. Këtu vetëm në 2005 edhe mas luftës nuk kanë paguar paret nëpërmjet bankës. Në 2005 është ndalë ligji mbi ndalimin e financimit terrorizmit. Edhe aty me ato dispozitat atij ligji është parapat detyrimi si pagesat transaksionin mbi 10.000 euro duhet që të realizohen ekskluzivisht nëpërmjet bankës. Meqense se katastrat prej asaj date tutje nuk i regjistrojnë kontratat, nëse në kontratë shkruan që është vlefta ta zonë 20.000, 30.000, 100.000, duhet më përpus, domethënë flet pagesa me kontratë. Tash na kemi një rast që jena tu e hulumtu të punun to, edhe Ilir Bicurri po pretendon se disa prej këtyre kontratave janë marrë me fajde, domethënë banesat janë marrë me fajde. A keni pas mundësi me vrejt jo që po bëhet një qësi kontrate për fajde, po veç po kalon nëpërmjet avokatëve? Zakonisht i kanë bërë këto kontratat të avokat, ka në indikacion, po ata tash kur vjen insiston me bërë kontratën, atëherë avokati edhe shka për shumë zgjedhje. E ka pru flet posedimin, për shembull, ose bese edhe i kanë bërë kështu kontratat private sa me bëhet, sa pa asi, ato kontrata nuk janë realizuar në katastër, po kështu efekte interne mes tyre palëve kanë pas sigurisht. A janë marrë vesh para avokatit, janë marrë vesh jashtë para avokatit? Ja, zakonisht palët merren vesh jashtë, vinë përsa të çdo shënime, çdo zona, bëmë çdo kontratë në çdo mënyrë. Kështu që shtetë avokati këta po vinë me akt krym. Kështu që ka pas raste që kanë bërë kontrata që ma vonë ndalë që në konë që si transakcionet dyshim të atë të fajdeve asi. Edhe që ka ndodhë në ato raste, a jeni ju dëshmitar? Pa, jo, si në aslim, shka ka ndodhë ato, a jenë pagu ato të holla, a jenë kontratat fiktive, asi, ata këtë punë kanë kryasht. Nisë kur i kënë mos më ka pas, më ka ra rast me diskutu lidhë me këto kontrata fare, për shkak se këto kontratat ne shka i kemi bo këtu, atëherë shka ka ndodhë jashtë, nashta kemi mujtë më marrë vesh dikur vonë, se ka qenë efekti tëne i tillë, po kanë bërë dhe të noterat, për shembull, deklarata, asi që faktikisht i ndalë ma vonë që jenë fajde. Do më thonë nuk ka mundësi as avokat për para, pas noterat tash me përcjellë që të punë, ose me pas një mekanizm që verifikon se... Tash të noterat kjo, pare du të pagu nëpërmjet bankës, kështu që mundësia është dukshëm ma reduktume për me ndodhe ajo punë. E për para avokat që në sable, që ka shënimet, qeflet posedimi, ose ka njerë në i kopje planit qeflet, ky leja këtine, leja ime, që ka shparo ble, pare ti në pagu, se do të paguar me kiste, edhe me që ka përfundu procesin. Dhe që ky rast i Ilir Bicurrit atë kujtohet në i rast qysh ka ardhë ky, a i ka prua i palët, a palët e kanë prua? Ky, sa di une, sa më kujtohet, ky ardhë vetë, me ka përthon që me qëto më të bëma kontratën, ja qojmë në ati në shkruna, dise këto kontrata private, do më dëshmenisht se konë e detyrume më konë prezente, vetë palët që i personit që vjen me bo kontratën, ka që ndashtë mu interesu që me nëshkru pikrisht që ai person, kush është, kush është kontraktues, palë tjetër kontraktuse. Kështu që me këto kontrata është e vërtet që ka pas si situata. Tash, me noter, me gjithse dhe me noter mujnë bo kontratë.
Ja pagun parat edhe në përmet bankës. E mëse shka ndodhë ma vonë, këta njerës që në hiqë që kanë pas kriza momentale, kanë logaritë në shku sigur në zallin e gjallë që njerës sa ma shumë që mundohet me dalë prej asaj, aq ma fellë futët. E kjo dukonia e të mërshme, shumë dukonia kese, këtu në disa procese në fillu, po shumë në krahasim me shka ka ndodhë faktikisht shumë pak një njësë procese. Sa dhe vështirë pak më argumentua, që këta zakonisht në konë presione, në besajnë fregu me denoncu ata fajtë dhe gjitë. Në qytetin e Gjakovës të marrë parasysh se shumicën e punës e bën këtu, po dhe në këtë Kosovën, a ka shumë fajde për shkak se flitet? Po flitet, po procese gjyqësore s'ka gati krejt pak ka pas. Në Prizren nuk ka një proces, një 2-3 procese, pak ma theksume, këtu në Gjakovë nuk ka pas një proces theksume. Pra që sot diuna. Ku është problemi? Është problemi të prokuroria, të policia, të gjykata? Të gjithë. Të fillon për polici, edhe në prokurori, edhe në gjykata. Me pas u interesu ma shumë organet e ndjekjes, kjo punë nuk ishë në turri kësej, nuk ishë nalë. Enda dhe sot ka dukuni tila. Edhe që shumë puna, policia e ka inteligencën e vetë. Nuk është të thonën mi denoncu qytetarët. Se që ata viktimat pjesa ma madhja, në tutë fërgumi denoncu. Me dashmi një krimin, policia ka pas mundësi me identifiku, me vërtetu këto raste, po këtu kanë si marrë shumë intensivisht me këtë çështje. Pse qëto nuk i din policia e prokuroria? Po s'është e mundshme na qytetarët s'me marrë veten, po ka qenë një kafe të karshit gjykatës atje, për shembull. Në lokale qështu, në Prizren do të vende qështu. Që kretë njerëz i dinë, ky murr fajde, ky dhapare, ky japi rëshvet, ky dul me piburgit me rëshvet. Kur i din qytetarët që aty, qështë mundet me smidit policia? Kështu që këtu në pyetje energjia, pak edhe këtu ne kanë neglizhuar, kanë prit me shku veç njerëz me denoncu atin me shku me e sa është të domosdoshme këto në vepra penale që ndiqen si ma detyrë zyrtare. Shteti duhet për mi vendos paqen e qetësinë këtu në qytet dhe në kretë Kosovën. Se këto dukonien nuk janë bash karakteristike për një qytet. Nashta madh theksume, do këtë konë Prizreni, madh si theksume. Ka në Prishtinë, në Gjakove, në Gjilane, në Farizaje, në kretë Kosovën praktikisht. Edhe nuk kanë një farforme ende të ne, nuk ka mujtë më ngritë besueshmëria, për shembull, në autoritetet e gjyqësisë, të prokurorisë. Njerëz halas kanë besim. Kur ndodhin raste të tilla që dështojnë proceset, çfarë do që dështojnë, faktikisht hub besueshmëria e njerëzve, ose gjyqët e çojnë gjatë. Shkon procesi, fillon një herë intensivisht në një proces i rëndësishëm, fillon me intensivisht, zbutet pak në prokurori, shkon në gjykat, kalon, shkon shkollë dytë, shkolla parë, shkolla dytë, shkolla tretë, kthe rigjykim, kështu si të njerëz thonë, s'ka, kur gjo për kësaj pune. Rrallë ka ndodhë me pas një efekt madh të rëndësishëm. Unë e di një rast në Prizren, ati gjykata ka udhëzuar kontest civil. Me në vërtetu fajdet, i kanë gjyku, i kanë dënu me dënim efektiv, plotfuqishëm. Kur dënohet me vendim efektiv plotfuqishëm, gjykata penale ka të drejtë mi detyru ata. I thotë e udhëzon kontest civil. Kontest civil hin 10 vjet gjatë. 10 vjet minimum. Kështu të na për shembull Prishtinë bën padijë sot civile, 5 vjet nuk thirr kush. Kështu të na 3-4 vjet të ishte tash punë. Zgjat procesi ja 2 vjet. Kundër atij vendimi paraqitet në ankesë, shkon në apel edhe 5 tjera. Me bo më vërtetu, hajde kryet dyqysh nështë. Shumë shpesh ndodh priqet për çështje procedurale, kthehet në riprocedurë, duhet m'ia nis prej fillimit. Kështu që këto janë elementet cilat shumë më rëndësi që me qenë gjykatat efikase. Masi veç po flasim për fajdat, ka ra me taku ndaj klient ose ndaj njeri kështu që ose ndaj person që të ka tregu se po frigohet me raportu fajdet? Pjesë ka shumë bile.
Pritojnë me një ato. Edhe thonë, ky s'muj me marrë ti në porat kur qysh edhe me vendosë në gjykata që ashtu e ka një bindje. Kështu që për që ato është shumë kish me qenë efikase, më marrë këtë punë autoritetet policore, policia e ka kryesisht të punë. Se në qofse një policia punon landën mirë, ja qënë prokurorit, s'ka prokurorit rrugë tjetër, para se mes mi që landën, mes mi ngrita këtë akuzë, me që në gjyqë. Kur të bojnë, ose si denoncojnë pare, ose i bojnë hetimet që shërbojnë, që s'kanë dëshmi, ka njëra dhe këta kanë për këta palë të dëmtume, ka njëra dhe rezistojnë me një deklarata. Për shkak se u kriju të ashtë një mentalitet i tillë që është e rrezikshme, kjo mundet me ndodhë, ne e kesim i ndodhë, kështë që thonë, ju besoj të një rastu ka pas vetë rase kanë bërë njerëz. Madha unë nisi farë procesi, kërë ku nisi, vetë shka u me thonë që